filloj me recetën. Sot po përgatis domate i ose të gjelbërta, një recetë që e përgatitit çdo herë edhe ka shije shumë. Receta thjesht e përgatitjes dhe shumë e shpejtë. Për këtë recetë na duhen speca edhe domate. Si fillim do të marrim edhe do përgatisim domatet. Domatet i ndajm kështu në dy pjesë e pastaj se cilën pjesë në dy, do me thonë në katër fetat të hola, por munden e të leni edhe për gjysë nëse doni. Ju jo do e pregatis recetën ashtu si që me ndoni që është më mirë. Pra unë për i ndoj kështu që të jenë të gatshme. Pas i ta përgadismi do motet, marim edhe svecin, gjithashtu e ndojmë në pjesë të vogla. Në se cilin kavanoz, do të shtoj nga një spec. Unë përpërdori speca djekës, ju mund të përdori një speca pa djekë, por të ashtë më varët se cilin që shdo një përgatit për veti, ashtu që shihani, që ashtu edhe përgatit ne. Pra një spec në se cilin kavanoz. Edhe normal, 2-3 domote për një kavanoz si këto. Kavanozat që përpërdori me janë 720 ml. Kështu vazhdojmë edhe i mbushim kavanozat. Për këtë recetë do të përgades vetëm 3 kavanoza pasi që kam përgaditur shumë të rëshia dhe sigurisht dua që t'i provoj të gjitha recetat, kështu që do të përgadisim nga pak. Jo shumë. 3 kavanoza besoj që do të janë të mjaftu e shumë. Ta vazhdojmë hedhim uthullën, Uthull salate, 9%, nëse cilin kavanoz nga 2 lukë të gjelës. Pra uthull e bardh mund të përdorni edhe uthull molle nëse doni dy lukë të gjellës uthull e salatës 9%. Të tash e shohim si duket. Kjo është pra uthulla maksimum 9%. Për pos uthullës, hedhim kryp. Nga një lukë të gjellës, nëse cilin kavanos, por nuk e mbushim edhe plot me maje. Për pos krypës, do të shtojmë edhe sheqerin. Vashdojmë nga gjys luge të gjelës sheqer. Nëse cilin kavanoz, vanos, gjys luge gjelë sheqer. Shtojmë biber të zi kokra nga pak edhe kjo i rep jep pra arom të i për të mirë të rëshijave. Pas taj e shtojmë ujin e vluar, val, sa po ka vlu, edhe i mbushim kavanozat platë. Gjithmonë nëse e përgatet në si pas kësaj recete, këtë të rëshi do e përgatet në gjithdo herë përshka këse bëhet shumë, shumë e mirë. Mbyllim kapakët, Këllë kundin pak shtu kavanoza që të shkrihet që qeri kripa E pastaj do të vazhdojmë edhe do t'i vendosim në tengjere Tani i kemi gati, vendojmë në tengjere Tengjerën si qdo herë e mbushim me uj E pastaj e vendojmë në zjarë që të zihen Sepse kështu kryohet vakumi duke i zierë kavanozat pasi që sigurisht ne duam që turshiat na qëndrojnë më gjatë një vetë deri në dy vite. 10 Dhe deri në 15 minuta do t'i lëni kështu me vlu pra kavanozat e pastaj do t'i largoni nga uji edhe do t'i kontrollojm tash pasi janë zi për 10-15 minuta tash varet nga temperaturat në të cilën ju keni me i zi Po e vëreni me njëherë domatet e kanë marat në gjyrën e vertë, te për të mirë, i shtrëngoni ka pak këtë fort. Unë gjithmonë kështu veproj, pra i kontrolloj edhe njëherë, sepse më letë kryohet vakumi, edhe tash do i lejmë kështu për mbës, do t'i mbulojmë edhe i la që të ftohen nga dan nga dalë, dhe kështu të nesërmen i kontrolloj a janë vakumu ose jo kavanozat. Nëse vakumohet kavanoze, turshia ju qëndron deri në dy vite pa u prish. Nga momenti që e hapni kavanozin, e leni në frigorifer. Kjo ishte receta e sodit me receta të reja, shihemi së shpejti. Mirëmbejtëshe.